Këto janë pamjet më njëherë pas atentatit në Dobraç të Shkodrës, ku duken trupat e viktimave të shtrirë në rrugë. Në video në disa sekonda shihet edhe një person në këmbë pranë njërit prej trupave, identiteti të cilit nuk është publikuar ende. Nuk dihet gjithashtu lidhja me ngjarjen e rëndë nëse ka qenë ose jo në mjetin e viktimave. Katër autorë dyshohet se morën pjesë në atentatin që i mori jetën 23-vjeçarit Hamza Lici dhe 32-vjeçarit Arlind Bushati pas ditën e të mërkurës në Dobraç. Në makinën tip Land Rover që u gjetë shkrumbuar në fshatin Golem, vetëm 5 km larg vendit atentatit, sipas burimeve policore, gjendeshin 3 persona, shoferi dhe 2 qitës që qëlluan me breshëri Kalashnikovi. Dërsa personi 4 ka pritur në zonën ku është djegur automjeti duke i ndihmuar të largohen. Jo vetëm kaq, por grupi hetimor ka dyshime të forta se autorët janë vrasës me pagesë nga mali i zi. Automjeti me të cilin po lëvisnin viktimat rezulton të ketë hyrë në vendin ton gjithashtu nga mali i zi, ndërkohë që gjatë kësaj kohe ka bërë lëvizje të shumta në zonën e Dobraçit. Hetuesit kanë sekuestruar më shumë se 35 gëzhoja në vendin e ngjarjes. Makina e djegur autorëve deri tani nuk ka ndihmuar grupin hetimor, pasi numri i shasisë është dëmtuar nga zjarri. Makina e djegur është dërguar për ekspertim. Hetuesit po analizojnë kamerat e sigurisë, por po haset vështirësi, pasi në zonë nuk ka kamera ose edhe ato që janë nuk kanë server për ruajtje pamjesh. Disa prej tyre janë të koduara dhe janë marrë për të zbërthyer në laborator. Në lidhje me këtë masakër ka reaguar edhe ministri i Brendshëm Ervin Hoxha. Dje, të gjitha forcat e policisë shtetit kanë shkuar në qytetin e Shkodrës për të bërë të mundur arrestimin dhe ndalimin e autorëve. Por ndalimin e vrasjes së ministrit, sepse janë atje për të bërë detyrën e tyre dhe shumë shpejt ne do të kemi një rezultat konkret në lidhje me ngjarjen që ka ndodhur dje. Për ngjarjen e rëndë në komisariatin e Shkodrës u shoqëruan mbi 20 persona, mes tyre edhe Safet Bajri dhe antarë të tjerë të familjes së tij. Bajri qëndroi rreth 2 orë në polici dhe mësohet se mohoi të ketë lidhje me atentatin, duke deklaruar se ishte në banesë me familjen. Sipas tij, shtëpia është e monitoruar me kamera dhe e vërteton një fakt të tillë. Ndërkohë agentët janë rikthyer këtë të njëjtën në vendin e krimit për të siguruar të tjera prova. Në atentatin mafioz ndaj Hamza Licit dhe Arlind Bushatit humbi jetën edhe një grua e pafajshme, 56-vjeçaria Flutura Basha, ndërsa u plagos rënd bashkëshorti 67-vjeçar Bashkim Basha, që vijon të jetë në gjendje kritike për jetën. Deri më tani pista kryesore ku janë përqendruar hetuesit është ajo e hakmarrjes për shkak të konfliktit të gjatë mes familjes Lici dhe Bajri. Besohet se shënjestë e sulmit ishte Hamza Lici, por pak javë më parë edhe Arlind Bushati i shpëtoi një atentati në qendër të qytetit, ku dy persona të maskuar dhe me motociklet i drejtuan armën babait të dy fëmijëve, ndërsa ai ndodhej në një lokal.